për shëndetje të dashën zënës. Mirë se po takohemi për sëri. Me mua sot, mësuesin njëmës, do të zhvillojmë njësin mësimore, mua më pëlqen. Njësin mësimore mund të gjeni në librin Gjua Shqipe, faqe 114. Mua më pëlqen. Në zënës të dashur, juve sigurisht u pëlqenjë shumë gjëra, apo jo? Mirë po sot do të diskutojmë rreth profesioneve. Ja disa profesione. Thoni emrat e tyre. Cili profesion me ndoni që është paracitur në figur? Në figur pra kemi të paracitur profesionin e mjekut. Mjeku ndimon dhe shpëton njerëzit që vuajnë nga së mundjetë ndryshme. Po në figurën e radhës Cilin nga profesionet është paracitor? Piloti. Piloti është përson që drejton një mjetë fluturues. Në figurën në vijem, cili nga profesionet mendonis është paracitor? O pra, është paracitor profesioni i gazetarit. Gazetari është personi që meret me gazetari dhe që na informon për ndodhit në bot. Cili nga profesionet është paracitur në figurën në vijem? Ju lundë, në figurën në vijem është paracitur muzikanti. Muzikanti është personi që i bje mirë një vegle muzikore dhe është njohës i muzikës. Po në figurën e vijen, pa më thoni, cilin nga profesionet mendonis është paracitur. Julumt, piktori. Piktori është ai që nje dhe ushtrona artin e pikturës, pra është mjeshtër i pikturës. Në figur kemi të paracitur profesionin e shqitësit. Shqitësi është punëtor që merët me shqitje në gjërave të ndryshme. Po në këtë figur, qëfar po e tojnë? Në këtë figur kemi të paracitur profesionin e mekanikut. Mekaniku është punëtor i përka për të ndrequr automjete. Këtu kemi të paracitur kë. Qobani Qobani është punëtor që kujdesët dhe ruan bagëtin. Po në këtë figurë qëfar po vërejmë? Cili nga profesionet me ndonis është paracitur? Shofer i autobusit. Shoferi është punëtor i përgaditur që të nget një automjet. Në rastin ton, autobusin. Po këtu? Këtu kemi të paracitur zrukëthetarin. Zrukëthetari, është punëtor që merët me punimin e drurit që bën orendi. Për posë këtyre profesioneve që përmendëm dhe diskutuam së bashku, kemi edhe profesionet të tjera apo jo, të tila si polic, avokat, dentist, arkitekt, mësues, e të tjerë. Tanin zënës, dhe të punojmë së bashku rjetin e diskutimit. Për ju është paracitur një pyetje, së cilës ju duhet i përgjigjeni me po ose jo. Mirë po, nuk një afton të përgjigjeni vetëm po ose jo, ju duhet të arsjetoni po ashtu përgjigjen tuaj. Pyetja e përgatitur për ju është, qëfar mendoni? A mund të ndahen profesionet në profesionet të mira dhe të këqia? Dhe pse? Si pas mendimit tim, profesionet nuk mund të ndahen në profesionet të mira dhe të këqia, sepse të gjitha të mirat, materiale ose shërbimet që bëjnë që jeta jonë të jetë me mirë i realizon dikush me punën e ti puna të sjedhë të mira, materiale dhe kënaqësi. Sigurisht edhe ju jeni të një mendimi të tilë, apo jo? Të dashën zënës, për detyrë shtëpije ju keni, të përgjigjeni në pyetjen qëfar profesioni ju pëlqen më shumë, dhe pse ju pëlqen a i profesion i caktuar të cilin ju dëshironi të ushtroni në të ardhmen. të dashën zënës. Duke shpresuar që njësia mësimore ishte e qartë për ju, deri në takimin ton të radhës, miru pafshim.